Selamu alaikum, unë jam Arsimi, kjo është emisioni Njeri i Isharit. Mirë se vini do me thonë në emision, në epizod. Mos arreni të bëni subscribe channelin, të shpërndajni videon, lenja një koment që t'ja vlej e normal. Për dëkandi ka nostalgji, normal, për dëkandi është qudi, se nuk ka balafatja dhe një erë me një informat kështo. Në shta është herë e parë, dhe kujt mund t'i vaje për sëri, kje normal, për dirisa jetëm të tof, jetëm fshat, kështo një gja, një jetë, një mënirë kështo, është shumë normale, dhe kushen e mërzitët për kësaj, po ne duhet në dokumentojmë ato pa tjetër. Epizoda për sët është ekstra. Imi në katondin e Dobroshtit. Imi, do me thoni, me një fshat, me një katond që civilizimi i të tovës nuk mund të mbjetoje, nuk mund të zhvillohetene, nuk mund të jese, ki që është sët, pa kontributin e këti katondi që i ka dhonë civilizimit, pologit, të tovës, kështë më ratë. Imi të katondi që ka qitë shumë hoxalarë, ka qitë afëza, ka qitë njerës cilët kanë kontribuar, do me thonë, për atë civilizimin që e përmendëm. Imi të katondi që ka qitë e në mufti, do me thonë, nuk është pak e shumë katondi. Për momentin, imi në vizit të shtolla e lobëve të gjemve të Agjisës. Agjisa është, përveç se Agji, është e në hafës. Do me thonë, ka kontribuar me dijen e vete për katondin Allah i Koftrazi. Po, ka kontribuar e në vazhdojnë kontribuaje në këtë mënirë, do me thonë, të ferma, se atë si zanat, si ustalek, vakalon gjemve vetë, gjem të vete të rashigojnë e në të nepnik, kështë që unë e përshëndes njonin për nepni vësa dos të jemi, Allah i Koftrazi e në pjati. Agjisa, do me thonë, atë zanatin e lobëve, përveç këtë, kalonën e një zanat tjetër, një ustalek tjetër, e një punën e bjetave, punën e mjaltës, ato nuk gajnë që zemë, sëtë vetëm për lopët kemi arë. Dhe shofim lopët, dhe shofim veqa, dhe shofim mënirën se si mjelet. Ka një procedurë që kështatë që ju lidhët bishti lobëve, në përshtalat e mdhoja. Kjo është për shumë dhe të kur prahëm për mizave, është e duhet mjelen lobët. E në u lidhët bishti në këtë formë, që mos të të pengojnë, mos të të bëjnë, po nëse u milet me dorë, nëse u milet me makinë, atër mos e pengojnë atë makinën, mos i hjekën ato për gjive, ato gjithë thethin, banë që këtë formë. Mundet baten e me lastik, ama ka arsie në vete pse lidhet me penjë. Ta ma. Po si. Këto vend tom li vetë, ashta? A e melish me këto? E në mrapa, nëse më dhoja në qëse kusajnësh, e në e bish këta. Nuk vend vetë me sistem. Kjo është si frigider automatik, do me thonë, deri minus 4 gra e manë tamlin standart, eventualisht në grofët tamli, ajo atëherë vetë aktivizohet e ne eftohën. Po si, po si. Minus 4. I lagë me thonë se i kam pëllejtë në shumë. Aha, gjithje se i pastër tamli. Me thonë i lagim këtë formë, gjithë pastërohet tamli. Kjo është konë këshamë. Në vinë e në këtë formë. Në të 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 të. Ej!
verdade. Shtalit brumin e krijimit vete kajnë do më thonë zonët me kulturës. Pse e thajmë këtë se njopi veqorive të Dubroshtalive është në ajo mënira e të folmes. Mu më pëlqen shumë ajo. Është një gjohë shumë interesant shumë arritje teknologjike e kajnë botë mund shme që kështimë një vend për një vend tjetër për një kohë shumë qkur. Pinë shkuf për shumë që kësh Stambol. I hipish balonit e në largohësh për një saat, disa saat i agje. Ama ato që ta mundësuan ajo, pengon për një gjans tjetër. Pengon të shiojsh vlerën, të shiojsh kulturën, traditën e këtive vendeve. Veçanërisht në Dubroshtit, për shumë. Nëse te nëjse shpinte të ofë, që kesh dikundi, e ne ka përcish në për hava, nuk ka përcish në për travë, pa më e shijau një bardak tomël për Dubroshtit, pa më e hongër një luk mjall për Dubroshtit, pa më e hongër një fele gjatë për Dubroshtit, nuk logaritët e plëcaum ajo tripi, ajo uthtimi që dhe bështetë. Me thonë, mu më vend dinak për taj, nëse e hupish këtë normal. Ja vlen të shiojni se është ekstra. Në këtë formë përgatitim meqë, a? Po që të gjithi? Samë përgatitim meqën për të vazhën në lovë. Lovëve për të hangë. Po. Kjo është meqën në lovë. Në me thonë, në saba, mjelën, mrapa, a i shejim në saba? Në saba i shejim, papa? Po. Mrapa ditën i lëshëm hon vetë, kloti. Mrapa në këshom i melim. Mrapa i melim. I shejim e qëkshom. A, që kje gjithë i thajmë në gjëpqish të gjithë? Që kje a? Një thes kulumës, një thes e gjimës grunë. Grunë, një qëtë grunë, me një kjo krej. E në një kjo krej. Për ditë për gatitët e njëjta. Kjes, mështë e fukë më, kështë e fukë e pjenit e këma. Për ditë një mahat në shkët forë. Po, në shkët forë. Ka dhe një mjetë, ama nuk të e përbjen një pisoj si kur e përzejnëme. Sistemin e ujtit lopët e kajnë interesant, kur pajnë ujtë. Në me thonë, e afron lopat u rejnin këta, e në shtepën këtë, e në kjo shon ujtë në këtë forë. Kjo urdhe silajës, këta bëhat silajës, pjeni, pinahër, del, qitët, e në shtrejhet në tonë, mrapa. Mrapa pia tëj, me bagjet, mirët e në qohët në përara, se pjeni i ep tokën e bon ma pjellore, ep ma shumë bërë kjellë. Ma e forta e punës është se të një shtalë kështa, se vep se ka grunë gjaja sent për të hangër u kolla, e në bilbila ka shumë, e në ato e hjeshojnë një shtalë. Kjo muza. Kjo e lezet. Kjo bik. Që lo qafën se e ka, kjo pele sa pare bon. Një nana në që e ka. Kjo bik. Nana është shkjo. Po. Thank you.
Kjo është me alkumator, aparati, web tive telave verth, web strui, këto telat shkojnë u koll më u koll arës, i ruin lopët që mus hikin, mus largohen. Ta kështall dhe puqit a gjidinin e kështall dhe puqit rama, standard di lo, qëtë 20-25 litra ta omën, ama ka e në pijative gjyqesën ka 30. Kjo lopa i qëtë 40 litra. Duhet fajni mashallah. Mashallah, ishte shtalla e usta Ramos, e Ramo Abejes, e me afës të gjidinit, gjem të agjiisës, afës isës, ose bave, shoqi teme, dosti teme, ojgjë s'pejsa, Allah i koftë razi i piktive, inshallah, mos arëni të bëjnë i dua për të njerës, se është shumë punë e losë, shme ne vetëm se kemi ban këta 4 sahat, 5 sahat, të me thonë të e gjirau këtë këtë, është shumë punë e losë shme, e ne inshallah mos arreni thoni mashallah për lopët, mos i zani dhe një saj i keq. Nëse ju kini dhe një shtalë, kështa ose dhe një mandreshe me dele ose me kolë ose me capë, gjithë kofta jë, në kontaktojni neve në përmjet internetit, Facebook, Instagram ose me koment ka në YouTube. E në inshallah dhe zatekën e në gjithë të dhe duni ju. Selam aleikum, aleikum të razit.